Mirë, ju keni ndjekur këtë blok me informacione që prej së hënës, zhvillimet kryesore, jam tani në studio dhe mirëpres ish ministrin e jashtëm, zotin Ditmir Bushati. Zoti Bushati, përshëndetje. Ju kam kërkuar shumë në studio në fakt, por ja ku jemi, më në fund për të folur dhe për të analizuar, sepse duam shumë t'ju dëgjojmë në fakt me përgjigjet tuaja. Do të ta nisja bisedën, sigurisht për Kosovën, duke qenë se ju nuk keni folur dhe jemi bashkë në këtë studio, fillimisht më lejo t'ju pyes e gjithë këtë situatë me Kosovën, sulmi në veri. Si e pat fillimisht dhe çfarë shije ju la e gjitha? Faleminderit për ftesën, është kënaqësi që të jem këtu me ju. Në lidhje me situatën në Kosovë, mendoj që sulmi 24 shtatorit nuk duhet ishte surprizë për shumë kënd, pavarësisht përfundimit tragjik me jetën e humbur të policit në krye detyrës dhe me plagosjet për forcat e tjera të rendit në Kosovë. Pse them kështu? Sepse 3-4 muaj më parë ne kemi qenë dëshmitar të faktit që policë Kosovës u rëmbyen nga forcat serbe, gjithashtu kemi parë sulme të organizuara të serbëve që jetojnë në veri, një pjesë e cilëve me background kriminal ndaj institucioneve të Kosovës. Pra, thënë shkurt dhe troç, ka qenë një politikë e inspiruar nga Beogradi për të nxitur tensione të vazhdueshme në veriun e Kosovës, zanafilla të cilave është natyrisht bojkotimi nga ana e serbëve të institucioneve të Kosovës, nuk e kam fjalën vetëm për 4 komunat, por edhe për pjesëmarrjen e tyre në forcat e rendit apo në policinë e Kosovës, dhe që nga ai moment situata ka qenë në përshkallëzim. Kjo është arsye që mendoj se sot nuk jemi më thjesht përballë dilemës në rast se dialogu mes Serbisë dhe Kosovës do të dështoj apo jo, por jemi përballë faktit edhe dilemës në rast se do të kemi stabilitet dhe një stabilitet demokratik që do të bazohet mbi rendin, mbi sundimin e zdretës dhe mbi parimet kryesore të zdretës ndërkombëtare dhe zdretës europiane, apo do të kemi një përshkallëzim të dhunës. Në rast se ne dhe gjithë bota demokratike, fqinjët, nuk e dënojmë një zëri këtë veprimtari apo këtë akt agresioni, i cili duhet ta themi troç e ka inspirimin nga Beogradi zyrtar. Mi që datë, unë duhet ju pyes pak, Kosova për para këti sulmi dhe Kosova pas këti sulmi, si që ndronë në të shpozita dhe si e përbaloj të gjithën? Mendoj që është për të përshëndetur qëndrueshmëria e institucioneve të Kosovës, kam fjallën për qeverinë, për presidenten, për forcat e zbatimit të ligjit, të cilët treguan një qëndrueshmëri të lavdrueshme në përballimin e kësaj situate. Ju e thatë me drejtë, kemi dy realitete. Realitetin e parë 24 shtatorit, ku kishim disa, le të themi, episode të dhunës, që në gjykimin tim kanë qenë të gjitha të nxitura nga Beogradi zyrtar, sepse dihet që dy janë qëllimet kryesore të Beogradit zyrtar, një lloj autonomie për serbët në veri të Kosovës, një lloj ekstraterritorialiteti i aplikuar në veri të Kosovës, që shoqërohet sipas tyre me mosnjohjen e Kosovës dhe me sabotimin e shtetësisë së Kosovës. Pra, nuk kemi atë logjik që ne jemi mësuar të shohim rëndom, duke filluar që nga Kroacia, ku serbët fillimisht e njohën Kroacinë si shtet të pavarur dhe më pas krijuan bashkësinë e komunave tyre që ka një fokus qartë tek çështjet e identitetit gjysor, tek çështjet e identitetit kulturor. Ndërsa në Kosovë, Serbia ka tentuar që të bëjë diçka tjetër, pra një model relativisht të ngjashëm për fat keq me Republika Serbskën, që ne dim që ndonë se pushoj luftën në Bosnjë-Hercegovinë me marveshin e Daytonit, e shojmë që nuk është një model frëmzus dhe një model funksional. Dhe për fat keq, më duhet të them që edhe qasja e Bashkimit Evropian ishte përgjithsisht një qasje e menaxhimit të kontrolluar të situatës në rajonin tonë,
duke ledhatuar disi Serbinë, sepse për bashkimin Europian kishte një kriz shumë më të madhe në kontinent, unë për e quaj kriz, po ajo është luft në fakt, si që është pushtimi i Ukrainës nga ana e Rusis. Dhe në këtë pikpamje, teza mbizotruse e bashkimit Europian ka qenë që leta menaxhojmë në mënyrë të kontrolluar, leta jemi sa më bajtësor me Serbinë, me shpresën që do ta tërheqim nga orbita ruse drejt Perëndimit. Kjo, për fat keq, rezultoi që të ishte në kurriz të, jo vetëm të Kosovës, por në kurriz edhe të vendeve të tjera në rajon të cilët e njohin mjaft mirë Serbin dhe pozicionin që ka Serbia. Pse them këtë? Sepse shumë e rëndësishme një ide. Serbia nuk e njeh realitetin e pas luftës në ish Jugosllavi. Pra, në rast se do të marrë një paralele historike me Serbisë pas luftës dhe Gjermanisë naziste, nuk kemi ende në Serbi një kancelar, nuk kemi një Konrad Adenauer që të përqafonte strategjinë për ulësisë, e cila për Gjermaninë kishte katër komponent, pranimin e pasojave të luftës. Serbia nuk i njeh pasojat e luftës, nuk njeh shtetësinë e Kosovës, e vën pikpyetje shtetësinë e Malit Zi, qoftë përmes kishës ortodokse, qoftë përmes një komponenti serb që jeton në Malin e Zi. Kujtoj para pak vitesh grushtin e shtetit dhe gjitha tentativat që ndodhin në Malin e Zi, ku kemi ditën e situatë. Atëherë ishte problem për Serbinë Milo Djukanovic, sot problemi për Serbinë e ka emrin Albin Kurti. Së treti, ndërtimin e një shoqërie demokratike, siç ishte Gjermania që filloi pas luftës dytë botërore. Në Serbi nuk kemi ndërtimin e një shoqërie demokratike, kemi pushtetin personal të një njeriu, një regjim, jo demokratik dhe jo liberal. Çka nuk krijon mundësi në shoqëri për të pas një debat të esëllt, sinqert, për krimet e shkuarës, për kërkim djesën ndaj fqinjve, dhe skatërti që është shumë e rëndësishme, komponenti strategjisë për ulësisë së Gjermanisë pas luftës dytë botërore, ka lidhje me ndërtimin e një federatë europiane apo arkitekturës të sigurisë europiane. Edhe këtu Serbia është në një ka krejt të ndryshëm. Për fat keq, pozicioni i bashkimit europian ishte një pozicion ledhatues. Pas 24 shtatorit, duket se gjërat kanë ndryshuar dhe ne mund të flasim. Sa kanë ndryshuar, sepse unë këtu duhet të ndërhyj, tek mesazhet, thirrjet e ndërkombëtarve, që tek e fundit, për gjithë kënd, kanë tingulluar pak sa, në thonjë za, ledhatuese dhe jo nxitëse, qoftë edhe për shkim deri në fund të hetimeve, apo jo. Duhet të fuskëtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por gjithsesi, fillimisht pati një qasje, le të themi, të vakët nga ana e tyre që u intensifikua ndoshta pak më pas. E gjitha deri tani si ka qenë për ju në raport me ndërkombëtarët? Mendoj se duhet bëjmë një diferencim që është i kuptueshëm, ndonëse mund mos jetë i pranueshëm, për mënyrën se si funksionojnë fuqitë e mëdha. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qëndrimi ishte mjaft i qartë, ishte i vertikalizuar në të gjitha nivelet. Sekretari i shtetit, këshilltari i sigurisë kombëtare, ambasadori në Kosovë, më pas deri dhe ambasadori në Serbi. Ndërsa për Bashkimin Evropian kuptohet që për të dalë një qëndrim duhet një nivel koordinimi më i madh mes shumë kryeqytetesh dhe mes disa institucioneve, dhe kjo është arsyeja që tek rasti Bashkimit Evropian ne patëm një përshkallëzim në qëndrime ndaj aktit që u konsiderua terrorist, në mënyrë më graduale dhe pak më të avash se në të kërasti i Shtetet Bashkuara të Amerikës apo të kërasti i Mbretërisë Bashkuar. Me gjitha të, qka është rëndësishme për ne si Shqiptarë, është që të këmgullim deri në fund për nevojen për një hetim ndërkombëtar për këtë çështje. Personalisht, kam këshilluar publikisht Parlamentin e Shqipërisë që të përcaktonte detyra për veten e vet në radhë parë për qeverinë që del nga parlamenti, për të shkuar në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, për të kaluar një rezolutë që bën thirrje për hetimin ndërkombëtar të kësaj çështje, dhe hetimi ndërkombëtar i kësaj çështje nuk kapse trëmb as Serbin, as miqtë e Serbisë në Këshillin të Evropës apo brenda Bashkimit Evropian, sepse në fund nuk e vëm pikpyetje edhe çështjen e shtetësisë të njërës apo tjetrës.
të përcaktohen dy raporterë nga Këshilli i Evropës apo një, në varësi të ekzigjencave të brendshme, të bëhet një hetim i mësishëm edhe të dilet me disa rekomandime, me disa rekomandime konkrete. Kjo do të ishte një mënyrë jashtëzakonisht e dobishme për të analizuar jo vetëm aktin e agresionit në territorin e Kosovës, por mbi të gjitha rrethanat, klimën e brendshme që shpije drejt ngjarjeve të tilla. Në rast se ju dëgjoni retorikën e presidentit Vučić, ajo është 100% e ndryshme brenda vendit nga intervista edhe nga roli prej viktime që ai bën përballë Kristiana Mampurit në CNN. Pse e them këtë? Sepse personat vrasit, ekzekutorët që morën pjesë në këtë akt konsiderohen si mbrojtës legjitim të interesave të Serbisë dhe të Serbëve në Kosovë. Dhe këto janë thënje nga ana e tij. Apo shpallja ditës së zis në nderim të heroinëve që ran në Kosovë është një tjetër dëshmi e glorifikimit të kriminelëve të luftës dhe tendencave për të rishkruar historinë nga ana e Serbisë. Prandaj një hetim nga ana e Këshillit të Evropës dhe një mobilizim i të gjitha burimeve politiko-diplomatike të Shqipërisë për t'ia vënë dispozicion Kosovës, për t'i krijuar qasje Kosovës edhe në ato instanca ndërkombëtare ku Kosova nuk është, për të thënë fjalën e saj dhe për të paraqitur provat e saj për këtë çështje, nuk duhet ngatruar me përgjegjësitë penale apo individuale të personave të përfshirë në sipërmarrje kriminale, por duhet të shërbejë si një bazë e mirë për të vendosur disa piketa të rëndësishme në rrugën e normalizimit dhe pajtimit të marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, apo po doni një plan më të gjerë ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve. E kuptoj. Unë do të kthehem përsëri te kjo, por pashmangshmërisht dua t'ju pyes zoti Bushati, sepse ky sulm në veri të Kosovës duket se ka nxjerr shumë në pa edhe ndasit mes kryeministrit Rama, flas këtu, dhe kryeministrit Kosovës zotit Kurti. Raportet vjojnë të jenë të ftohta, ndoshta gjithmonë më tepër. Kam parasysh këtu edhe pjesën më të fundit në ndeshjen e kombëtare, si ishin në vende të ndryshme, ndërkohë që mund të ishin shumë mirë bashk. E gjitha kjo çfarë ka nxjerrë në pa? Pikërisht për këtë që ju them, në këto marrëdhënie mes dy kryeministrave. Mendoj që duhet të shkojmë pak më thellë se sa tek një fotografi e marrë nga Erol Benja, nga stadiumi Erol Benja. Për fat keq, ne kemi një mungesë kohezionit të faktorit shqiptar në rajonin tonë. Dhe kjo vjen për disa arsye, që nga fakti që në 2016 filluan të dalin mbi tavolin temat cilët i kishte zënë pluri i historisë dhe i arkitekturës sigurisë rajonale që për cilën Shtetet Bashkuara të Amerikës, NATO, Mbretëria e Bashkuar dhe Bashkimi Evropian kanë investuar shumë në rajonin tonë, sipas cilës pra kjo arkitekturë bazohet mbi disa parime, pra mbi frymën euroatlantike të rajonit, mbi barazinë e shteteve sovrane, mbi mos ndryshueshmërinë e kufive dhe mbi garantimin e shoqërive multietnike me fokus të posaçëm tek drejtat e pakicave. Në momentin që dolën në skenë tema sensitive që kanë lidhje me territoret, po jo me individët, jo me njerëzit, që kanë lidhje me liderët dhe me udhëhecit e këtyre shteteve, po nuk kanë lidhje me qeverit, me shoqërit, me popullin në përgjithësi, kjo shkaktoi edhe një fragmentim të panevojshëm, të dëmshëm, do të thoja, të faktorit të shqiptar në rajon. Sepse edhe në planin historik, kur e shohim Mirë, po, më duhet të përqendrohemi pak tani. Jo, pikrisht, këtë duhet të them. Pra, sepse edhe në rast se do t'i shkojmë mbrapsht pak historisë,
ky lloj tensioni, domethënë në raportet mes Shqipërisë dhe Kosovës apo edhe raportet me shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, me shqiptarët në Malin e Zi, me shqiptarët në Preshev, e kështu me radhë, e ka burimin pikërisht tek ndjekja pas e disa agendave apo disa temave, të cilët në planin strategjik janë të dëmshëm për ne. Okay, tani, në planin strategjik ne duhet të qëndrojmë në planin strategjik ne duhet të qëndrojmë vigjilent dhe duhet jemi shumë të qartë. E kuptoj. A që për Shqipërinë është shumë i rëndësishëm avancimi i të drejtave të shqiptarëve në rajon e kombinuar kjo me sigurinë apo me çadrën e sigurisë që ofron NATO dhe perspektiva jonë e ndarësimit në Bashkimin Evropian. Në rast se i devijojmë këtyre dy boshteve, për fat keq ne do të shohim edhe në të ardhmen një fragmentim edhe më të madh që është i dëmshëm për ne. Atëherë, që unë të pyes drejt për drejt zotë pushtate për ta marrë një përgjigje. Ka gabuar diku Rama me Kurtin? Ku ka gabuar konkretisht? Në rast se mund të kishim një qasje ndryshe të situatës. Unë nuk kam preferuar dhe nuk do të preferoj në asnjë moment që të merrem me individ pavarësisht peshës së pushtetit që ata posedojnë. Qoftë kryeministri Rama apo kryeministri Kurti. Mendoj që marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Kosovës është strategjike për ne, është stabilizuese për të gjithë rajonin, jo vetëm për shqiptarët që jetojnë rajon, dhe është orientuese për perspektivën euroatlantike të rajonit. Po bëjmë ne për Kosovën. Çfarë duhet të them me këtë? Çfarë duhet të them me këtë është kjo, që ne duhet që të kemi një koordinim kapilar mes nesh në radhë të parë për çështje që kanë lidhje me interesin kombëtar. Okay. Pra, ne mund kemi politika kret ndryshme për sa i përket rolit shtetit në ekonomi, për sa i përket rolit sipërmarrjes, mund të shohim konflikte ndryshme nëpër botë me lente ndryshme, po kur vjen puna për interesin kombëtar, për çështjen kombëtare, për mënyrën se si ne duhet ta përballojmë Serbinë apo faktor të tretë në rajonin tonë, mendoj që ne nuk e kemi luksin që të kemi një ndarje. Nuk e kemi luksin. Dhe besoj se këtu përgjigje është shumë e qartë. Qofse më thua që çfarë mund bëjmë më mirë Tirana, unë them që më mirë se sa të japi këshilla publike Kosovës se si duhet shohë X gjë dhe Y gjë, se si duhet trajtoj X gjë dhe Y gjë, Tirana, Shqipëria, ne, duhet bëjmë detyrat tona njëmi, që do të thotë, kemi bërë një iniciativë për sa i përket gjykatës speciale në Hag para disa muajsh nisida. Sot duhet jemi në gjendje të themi, për atë iniciativë që kemi marrë, ku jemi? Okay. A ka një rezolut Këshilli i Evropës për këtë gjë, Asamblea Parlamentare e Këshillit të Evropës? A ka një ndryshim të kancelarive ndërkombëtare për këtë çështje? Në rast se ka, duhet ta themi. Në rast se s'ka, duhet vazhdojmë punën dhe themi pse s'ka dhe çfarë mendojmë ne. Po kështu, është shumë mirë që janë proceset nisur për shembull Këshilli i Sigurimit, është një proces i nisur që në 2007. Tani, unë duhet të qëndroj pak më thjesht që të them se çfarë mund të bëjë Shqipëria dhe çfarë mund të bëjë Kosova. Përfundoja. Pra, nëse flasim për Këshillin e Sigurimit, është një proces i cili është nisur që në 2007. Pa. Dhe shumë mirë qeveritë marrin stafetën nga njëra tjetra dhe ishte një kurzimi, një pune shumë të madhe politiko-diplomatike prania jonë në Këshillin e Sigurimit. Në politikë të ashme, në disa raste është vështirë të masësh sukseset dhe produktivitetin. Por, edhe në të pikë, mendoj që 2 vjetë mas uljes tonë Këshillit Sigurimit, ne duhet jemi në gjendje të themi që në raport me Kosovën, në raport me Shqiptarët në Preshev, në raport me X-Y qështi, qëfar kemi bërë më mirë? Nga ana tjetër, Kosova mendoj, që nuk ka një derë më të sigurt, më të afërt, kryeministri i Kosovës, presidenti i Kosovës, parlamenti i Kosovës, partitë politike në Kosovë, se sa tek Tirana, se sa tek Shqipëria. E ka gjetur të hapur këtë derë? Besoj se dyert janë të hapura, por ka nevojë për një komunikim
më të sinqert dhe ka nevojë për një shtencionim dhe ka nevojë për... Tani duhet që ndroje pak të zotë Bushati, dhe pa u zgjatur shumë, sepse kam shumë pyetje për t'ju drejtuar dhe s'do na mjaftoj koha, kjo e sigur, por teksa ju pyes për zotin Rama. Në fjalimin që mbajti, në kuvend, Rama nuk është se ka kursyer kritikat kundrejt Albin Kurti, duke thënë se propozime si ai franko-gjerman nuk vinë dy herë, sikurse ka shpjeguar që edhe pse përsëriti idenë e Kforit për të marrë kontrollin në veri të Kosovës. Për këto duat ju pyes konkretisht komentin tuaj. Për këtë fjalim të Ramës drejtuar Albin Kurtit. Tani, plani franko-gjerman është pranuar nga Kosova, ka një dokument të Bruxellit, ka dhe një aneks të Ohrit, është fakt i njohur publik që Qeveria Kosovës, institucionet e Kosovës e kanë pranuar këtë dokument, është pranuar publikisht edhe nga ana e Bashkimit Evropian si ndërmjetësues që Serbia ndonë se parimisht të shprehur dakord me këtë plan, nuk ka vendosur firmën mbi këtë dokument. Në rast se keni ndjekur edhe intervistën në CNN të presidentit Vučić, u pyet në mënyrë eksplicite, në rast se i shëruar dora për të firmosur dokumentin që e pretendonte që e ka dorën e vrarë dhe nuk do ta firmoste kurrë. Edhe njëherë ju them, thelbi për sa i përket angazhimeve ndërkombëtare është shumë i qartë. Serbia nuk pranon pasojat e luftës në ish Jugosllavi. Çështja nuk është domosdoshmërisht me Serbisë dhe Kosovës. Çështja është si Serbia të kthehet në një shtet europian demokratik dhe si Kosova të përfundojë procesin ende të papërfunduar të subjektivitetit juridik ndërkombëtar. Dhe këtu është thelbi që nuk i duhet Bashkimit Evropian, mbase ka qenë e gabuar nga pikpamja e Bashkimit Evropian, që të kishte edhe një përfaqësues special për Ballkanin Perëndimor apo për dialogun Serbi-Kosovë, sepse flasim për kopshtin e Bashkimit Evropian. Ne jemi kopshti i Bashkimit Evropian, ne jemi gardhi përpara me Bashkimit Evropian në kuptimin gjeografik të fjalës. Por duhet një punë me 5 shtetet anëtare të Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohur Kosovën. Ta, cili është rasti për ta kuptuar njerëzit që na ndjekin? Malin e Zi. Në referendumin e 2006-s që garantoi përfundimisht pavarësinë e Malit Zi, Bashkimi Evropian kishte një qëndrim unik dhe tha, në rast se referendumi do të marrë 55% votave, Bashkimi Evropian do të njohë pavarësinë. Në rast në Kosovës ne kemi shumë më tepër se kaq, kemi një vendim të gjykatës ndërkombëtare drejtësisë që është pika fundore dhe para këtij vendimi kemi nuk e di se sa procese që nga Rambujeja. Okej, okay, po do të zgjatheshim shumë nëse e kalojmë. Pavarësisë e kështu me radhë. Pra, ndërkombëtar, pra Bashkimi Evropian ka nevojë për një qasje unike, nuk e ka deri më sot. Kushdo nisida që ti ishte në vend të presidentit Vučić në Serbi, duhet të ishte një demokrat shumë i madh për të njohur pavarësinë e Kosovës për sa kohë janë 5 shtete brenda BE-s dhe 4 brenda NATO-s që nuk e njohin. Prandaj them që fokusi ne folëm për një shtencionim, duhet një shtencionim e situatës, si vjen ky shtencionim. Dhe ju lutem nëse nuk mund të më shmangeni me pjesën kur ju pyes për dy kryeministrat, sepse në fakt edhe fjalimi në kuvend nuk është se ishte pak apo jo, për cilin ju pyeta dhe nuk është se mora një përgjigje eksplicite. Unë nuk ju shmangem për dy kryeministrat, po unë nuk e barazoj dot marrëdhënie, ne jemi një kom, nuk e barazoj dot raportin Shqipëri-Kosovë me dy emrat përveçëm pavarësisht peshës madhe pushtetit që ato që ato mund të kenë. Natyrisht që duhet ndryshoj, natyrisht, nuk jam i lumtur për këtë gjë. Nuk mendoj që gjuha e komunikimit për çështje të tilla mund të jetë në publik. Mendoj që siç ju thash, ka nevojë për një bashkërendim kapilar në të gjitha institucionet ndërkombëtare, ku Shqipëria respekton Kosovën, Kosova respekton Shqipërinë. Tani, edhe një pyetje për Kosovën, se do të kalojmë më pas tek samiti dhe jo vetëm. Ju në një status tuaj në rrjetet sociale shkruanit se po kalonin dy javë dhe ende nuk po gjehej gjua e përbashkët nga kampet politike për të dalë me një rezolut përbashkët për Kosovën, por në fund u dolve një rezolut, ju e prekëm edhe pak më parë, keni bërë propozime tuaja, se si mund dile me një rezolut të përbashkët dhe çfarë duhet përmbante ajo, por në këtë situatë, tani që u dolë me një rezolut përbashkët, ku jemi?
Fakti që parlamenti miraton një rezolut është, le të themi, shpresë e interesit më të lartë politik. Por, ne nuk mund mbetemi tek rezoluta. Siç thash pak më parë dhe rastin e veprimit politiko-diplomatik të Shqipërisë në lidhje me gjykatën speciale të Hagës. Që do të thotë, Shqipëria duhet të ndërmarë aksione të rëndësishme politiko-diplomatike në këtë fushë. Spari në mbështetje dhe në mbrojtje të arkitekturës sigurisë rajonale, sepse jemi një vend antar i NATO-s, jemi një vend kandidat për Bashkimin Evropian. Dhe këtu jemi përballë një situate ku një vend kandidat për Bashkimin Evropian, Serbia, ka nxitur një akt agresioni ndaj një vendi që aplikon për antarësinë BE që është Kosova. Prandaj Shqipëria këtu ka një, mendoj që ka një rol shtesë. Së dyti në fartimin e nismave rajonale dhe aleancave rajonale në SIDA. Pra nuk mund të ketë Kroacia një qëndrim më të qartë, më të drejtë për drejtë në raport me atë çka ka ndodhur dhe me atë çka pritet ndodh se Shqipëria. Natyrisht Shqipëria ka përgjithësi shtesë për shkak përkatësisë në këto organizata. Streti duhet që nga sot e tutje ose nga momenti që është miratuar kjo rezolutë të kuptojmë cilat janë detyrat për vetë parlamentin, cilat janë detyrat për qeverinë shqiptare dhe si do të matet angazhimi dhe përmbushja e këtyre detyrave. Sepse u thatë me drejtë që njerëzit nuk naqen me fjalimet e njërit dhe tjetrit, nuk naqen me takticizmat e njërit dhe tjetrit politikan, po njerëzit duan të shohin që gjërat po shkojnë në drejtimin e duhur, në drejtimin pozitiv. Dhe ndryshojnë për më tepër, po. Zotë Pushati, që të ecim më shpejt. Ditën e hënë bahet samiti i procesit të Berlinit. Do të kalojmë pas tek mesazhet që pritet për cilën, siç ndodh në këtë rast, në situatën që ndodhim nga liderët, por fillimisht dua t'ju pyes çfarë do të thotë fakti që bëhet në Tiranë fillimisht. Çfarë thot për ne? Në 2020, domethënë në Tiranë fakti që bëhet në një vend jashtë Bashkimit Evropian është një tregus shumë pozitiv. Është përçimi një mesazhi barazie, le të themi, mes palëve pjesëmarrëse në këtë nismë, pavarësisht në rast se je antar i BE-s apo jo. Ne këtu jemi disi më fat, sepse për herë të parë jashtë BE-s u bë në Shkup dhe në Sofje. Sofja është vend antar, po u bë me bashkëkryesi, po për shkak Covidit ishte online dhe nuk ishte një mbledhje, nuk ishte një mbledhje me prani fizike. Por kjo është mjaft e rëndësishme, është simbolike, por më e rëndësishme se kjo është që të kuptojmë dhe të masim arritjet e këtyre takimeve. Presidenti Gjerman, sepse janë 9 vjet të procesit Berlinit, dhe unë duhet të fokusohemi tek arritjet, por edhe dështimet. Bravo. Presidenti Gjerman, kur ishte ministër të jashtëm dhe e kisha kolegë, thoshte gjithmonë për aktivitete politika, thoshte, është buka e përditshme. Pra, kur politika është buka e përditshme për Gjermanët, imagjino se si është për shqiptarët, apo për serbët, apo për bosnjakët, apo për maqedonësit e kështu me radhë. Atëherë ku jemi tek arritjet? Bravo. Ku jemi tek arritjet? Tek arritjet ne kemi disa zhvillime pozitive, sepse kjo nisëm u iniciua nga kancelaria Merkel në kushtet kur procesi i zgjerimit e kishte humbur edhe magnetin e tij për transformimin ekonomik, shoqëror dhe demokratik të vendeve të rajonit dhe kur vet presidenti Juncker në atë kohë presidenti i Komisionit Evropian pati thënë që në 5 vitet e ardhshme nuk do të ketë zgjerim. Pra ishte si një ilaç antidepresioni për situatën në cilën rajoni ishte në 2014 me këtë. Në kuptimin politik të fjalës, kemi një arritje të madhe, sepse të gjitha vendet, pavarësisht çështjeve të papërfunduara të shtetësisë dhe çështjeve të konflikteve që ekzistojnë, janë të ulur me simbolet e tyre kombëtare. Po të shihni, edhe të hënën do të shihni, janë gjitha flamurit e shteteve pjesëmarrëse. Krijon një sens barazie dhe një sens rëndësie të njëjtë për të gjithë palët pjesëmarrëse. Së dyti, është një kuadër, një platformë ku edhe çështjet e tendosura mes Serbisë dhe Kosovës, çështjet e funksionalitetit të Bosnjë-Hercegovinës e kështu me radhë, mund të trajtojnë dhe mund të lëmohen sa do pak që tjetë e mundur në planin politik.
krijoi gjithashtu këtë periodicitetin që çdo vit ne tani biles na është bërë si një lloj fotoje e parë dhe e stërpar. Pra krijon këtë periodicitetin e takimeve. Në planin ekonomik ka krijuar tregun e përbashkët rajonal. Okay. Natyrisht nuk është tregu i përbashkët rajonal i BE-s, nuk i ka instrumentet, nuk i ka politikat, nuk ka parat e BE-s. Natyrisht unë e di që kur i thua shqiptarëve që është firmosur marrëveshja për njëjën ndërsjellë të profesioneve, nuk ka mjek që do të shkojë nga Tirana në Beograd apo nga Beograda në Sarajevo, sepse gjithë duan të shkojnë drejt Gjermanisë, por duhet ta pranojmë që është një hap i parë i stërmundimshëm për të filluar edhe këtë rajon për ta kthyer rajon në kuptimin ekonomik të fjalës, kuptimin vërtet. Në planin njerëzor ka gjithashtu marrëveshje të cilat e i kanë sjellë vendet tona pak më afër me njëri tjetrin. Tani që të ecim. Këto janë çështje. Pjesa cila është çështja e sfidave. Po. Nuk është se kanë ngecur, po flasim për sfida. Ne jemi 9 vite pas. A jemi aty ku ne mendonim se duhet ishim kur u iniciua ky proces? Jo. Pra sot është e vështirë që ne të kemi një projekt madh në kuptimin infrastrukturor të fjalës, pra koridorin blu që donim ne atëherë, pra nismën Adriatike Joniane, pra që të kishim një koridor infrastrukturor, jo thjesht fizik, po edhe energjetik, që të lidhte në finale Slovenin, Kroacin, Bosnien, Shqiprin, Malin e Zi me Greqin. Pra nuk kemi. Dy, kemi një thellim të hendekut për fat keq, mes nesh, pra Ballkanit Perëndimor 6, dhe vendeve të bashkimit Europian që na rrethojnë ne, që janë vendet më të varfra në fakt të bashkimit Europian. Okay. Pra, duhet zbutur ky endek. 3. Kemi val migratore nga vendet tona drejt BE-s, që do të thotë që procesi nuk po ecën në raport të drejt, sepse kur njerëzit ikin, do të thotë që ata nuk kanë besim të që ardhen në ndërtohet në vendet tyre. Ndërkohë, procesi integrimit Europian ku e ka të gjithë motivin? Motivin e ka tek ndërtimi Europës në shtëpi, tek lufta për ndërtuar standarde më të larta këtu, tek ekosistemi që duhet ndërtohet, tek ekonomia jetës që duhet ketë lidhje me mjedisin, me shëndetësin, me arsimin, me ekonomin qarkulluse, me produktivitetin e ekonomisë. Pra, këto janë çështjet të cilat nuk kanë funksionuar siç duhet dhe unë jam i gëzuar që të hënën, në summit, fokusi do tjetë ekonomia, e kombinuar natyrisht me sundimin e zdrejtës, sepse nuk ka para që mund na japi bashkimi Europian, taksa pagusit Europian, në rast se ne nuk garantojmë luftë kundër korrupsionit, transparencë, prokurime publike, drejta e kështu me radhë, dhe tek tranzicioni i gjelbër, që ne kemi të domosdoshëm, por nga i këndvështrim tjetër, sepse nuk kemi një ekonomi industrializuar, dhe tek tranzicioni digital. Okay. Pra ju prisni diçka që do të prodhoj këtë takimi i summitit çdo që nis të hënën. Megjithatë, për fat keq, vëmendja përgjithsisht e opinionit publik mund të shkojë thjesht tek koreografia e koreografia e summitit. Këtu nuk është shumë mirë për shkakun nëse Shqipëria bën një koreografi ku mund zbuloj fare mirë bashkëtesën e shqiptarëve, nuk e di unë, të gjitha pakicave kombëtare, tromve, minoritetit grek këtu me radhë, por e rëndësishme për ne, Nisida, është që të jemi në gjendje që vitin tjetër ti themi qytetarëve të zakonshëm të këtij vendi dhe këtij rajoni. Çfarë kemi bërë për këtë, për këtë, për këtë? Pra kur flasim për rajonin, për agjendën e gjelbër, do jemi në gjendje që mas X vitesh nga aeroporti Rinasi të vish në Tiranë me tren i cili nga pikpamja mjedisore është në përputhje plot me standarde, do kemi një etj. Nëse ne do jemi konciz, do të mund t'i prekim edhe disa çështje tjera, të lutem. Do të përpiqem të jem edhe konciz. Vetëm edhe diçka për Open Balkan. Më shumë ishte një arritje apo një dështim? Të lutem konciz këtu. Po, tani është folur shumë për këtë. Ju si Simsoni? Bie dakord me qëndrimin e fundit të Shqipërisë. Që u tërhoq nga kjo nisëm ose që humbi interesin te kjo nisëm. Kalojmë pak te Greqia, marrëdhëniet me Greqinë duket se ato janë në një fazë deri diku të vështirë, kjo për shkak të arrestimit të Fredi Belerit. Vijojnë seancat, vijojnë gjyqet, përfundimet që ju i keni parë nuk po bëhet betimi. A janë dëmtuar sipas jush marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë? Shkurt lutem. Mendoj që këto janë dy çështje të cilat janë të ndara. Po kanë ndikuar? Por gabimisht po vendosen ose po i bashkëngjiten njëra tjetrës. Çështja e parë që that për zotin Beleri është një çështje e sundimit të zdrejtës. Pra,
ka një proces gjyqësor, ka disa pretendime nga vetë Zoti Beleri, ka pretendime nga njerëzit që mbështesin Zotin Beleri, ka pretendime edhe nga Greqia. Ndërkohë që për Shqipërinë, ose në rastet kur ka pretendime të tilla mes një vendi antar të Bashkimit Evropian dhe një vendi kandidat siç është Shqipëria, ka instanca, siç mund të jetë Komisioni Evropian apo organizma të tjera, të cilët mund të jenë në pozicionin e arbitrit për të kuptuar në rast se këtu kemi të bëjmë me shkelje të parimeve kryesore mbi të cilët organizohet një proces i rregullt gjyqësor. Okay. Pra, Shqipëria është vendantar i Këshillit të Europës, pra Zoti Beleri mund të shkojë në instancat e Këshillit të Europës, Gjykatën Evropiane e Drejtësisë e kështu me radhë. Për fat keq nuk ka pse ta mbivendos kjo çështje. S'ka pse të ndikojë. Sepse shqetësimi për sundimin e drejtës, nëse ekziston, është shqetësim rradh par joni i qytetarëve, i qytetarëve të zakonshëm këtij vendi. Dhe nuk mund të visi një shqetësim nga një shtet tjetër, por bëhet fjalë për një shtet me cilin e kemi marrëdhënie të mira dhe fare mirë. Ka instanca, siç e thash, që mund të bëjnë arbitrazh për të kuptuar standardet mbi të cilat zhvillohet një proces i caktuar. Ndërsa marrëdhënia jon me Greqin, pavarësisht në rast se quhet paketa e dikurshme që un kam pas mundësinë të bisedoj me palën greke apo çështjet veç, për fat keq është ende aty dhe mendoj që ajo është shkaktarja kryesore e paragjykimeve dhe e si më thënë këtyre luhatjeve që vijnë re në këtë marrëdhënie, sepse potencialin e ka shumë të madh për tu zhvilluar dhe për çliruar energji pozitive, jo thjesht për dy shtetet, por edhe për qytetarët shqiptar dhe grek. Edhe dy çështjet fundit dua të kaloj, u zgjatën në fakt shumë te Kosova, do doja shumë që të zgjaste edhe më shumë kjo intervistë Zoti Bushatis, se kemi për çfarë t'ju dëgjojmë, por për Izraelin, konflikti mes Izraelit dhe Palestinës është ndezur pas sulmit të Hamasit. Cilat janë implikimet e mundshme dhe nëse flasim për një konflikt që në fakt është të shumë vjeçar, a ka ndonjë gjasë që të negociohet? Ka disa mënyra si mund ta shohim këtë konflikt. Në këtë konflikti, pikë ku ka arritur, natyrisht ky është një konflikt që e ka origjinën, mund të thuhet 1917-ën, varet nga cili aspekt kërkon të shihet, nga 17-a, nga 48-a, nga 67-a, nga marrëveshjet e pasbatuar të Oslos e kështu me radhë. Ajo që do të doja të thuaj unë shkurtimisht është kjo që terrorizmi duhet dënohet me çdo kusht dhe me çdo çmim, dhe është për të vlerësuar qëndrimi i Shqipërisë, i Kosovës, i shqiptarëve në përgjithësi në dënimin ndaj akteve të terrorizmit, në dënimin ndaj akteve që drejtohen drejt civilëve të pafajshëm dhe pengjeve, cilat nuk kanë asnjë lidhje me shekullin ku jetojmë. Kam frikë se kësaj radhe ky konflikt përveç shkallës më të gjerë, sepse për herë të parë shoqërohet me humbje masive edhe nga ana e Izraelit, me humbje të jetëve njerëzore, mund të ketë impakte, jo vetëm për lindjen e mesme, por në radhë parë do të ketë një impakt nga pikpamja e prioriteteve. Shohim që Ukraina, e cila deri dje ishte çështja numër 1 për sa i përket prioriteteve, qoftë edhe Bashkuarat e Amerikës, qoftë Bashkimit Evropian, pra të familjes euroatlantike, zhvendoset paksa për shkak të këtij konflikti. LRM vëmendja për konfliktet në rajonin tonë, dhe këtë duhet ta kemi shumë parasysh në ndërtimin e qasjes tonë me aleatët. Dhe së dyti janë çështjet e karakterit ekonomik dhe social. Lufta në Ukrainë na solli një
problematik shumë madhe në zinxhirin e ushqimit, në zinxhirin e çmimeve dhe në pasojave që rendën prej tyre, për të mos përmendur Covidin apo kriza tjera që kaluam, ndërkohë që në lindjet mesme mund kemi impaktin e parë tek nafta dhe tek produkte tjera që ka një lidhje të drejtë për drejtë me to. E kuptoj. Zoti Pushati, pyetja e fundit dhe që i takon zhvillimeve nga SPAK, arrestimet e fundit, a janë lufte vërtet kundër korrupsionit në nivellet e larta, apo në fakt janë disa statistika për të përmbushur, vendosur si kushte nga bashkimi Europian, për ta përmbyllur bashkë? Nisida, lufta vërtet kundër korrupsionit është mbi gjitha një çështje kulture dhe një çështje qëndrimi, pra mindseti, nuk po m'vjen tani në shqip fjala, pra bot kuptimi. Që do të thotë se korrupsioni në radhë parë duhet luftohet nga qeveria, nga qeveria qendrore apo nga qeveria vendore. Korrupsioni në radhë parë duhet luftohet me veprime të qarta politike dhe me marrje të përgjegjësive për çështje të cilat shqetësojnë opinionin publik dhe buxhetin i cili është në fund ditës kontributi i gjithë qytetarëve. SPAK-u nxjerr vetëm përgjegjësitë individuale. Unë nuk jam në pozitën për të bërë as avokatin, as gjyqtarin dhe as vlerësuesin e punës SPAK-ut. SPAK-u ka për detyrë të shkojë çështjeve që kanë lidhje me përgjegjësitë individuale. Qeverisja dhe forca politike kryesore në vend që është Partia Socialiste deri në këto momente ka treguar gatishmëri për të mos penguar punën e SPAK-ut. Por në fakt prisnim më shumë. Por është shumë e rëndësishme që antikorrupsionin, antinepotizmin, çkapjen e strukturave të caktuara të shtetit, çkapjen e strukturave të caktuara të ekonomisë, ne nuk mund të presim që të na luftojë SPAK-u sikur edhe sikur të marrin për të mirë qenë që në SPAK janë të gjithë prokurorët engjëj, çka nuk është rasti. Pra ne na duhet që të kemi një qasje komplet tjetër bot kuptimore në raport me çështjet e sundimit të zdrejtës në ekonomi. A jemi në rrugën e duhur tani me këtë SPAK që po punon si po punon deri tani? Ju thash edhe tjetër, nuk jam në pozitën për të gjykuar punën e SPAK-ut, as nuk kam për të gjykuar asnjëherë. Ajo çka është e rëndësishme për ne është që të kemi gatishmëri 24 orë për të luftuar me mjete politike dhe administrative. Si politikan, si qeveri, si pushtetit vendor, korrupsionin dhe krimin organizuar. SPAK-u let meret me përgjegjësinë individuale, let zbardhi skemat e caktuara të korrupsionit dhe të krimin organizuar. Faleminderit shumë, zoti Pushati, për intervistën. Do t'ju mirëprisja me dëshirë përsëri në studio për të folur edhe më tej. Edhe unë do të vi me kënaqësi tek ju gjithmonë. Faleminderit zoti Pushati. Përfundon pjesa e parë me Ditmir Bushatin, ish ministër i jashtëm. Publicitet kemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Qëndroni në kjo javë. We'll be right back.